Kryeministri Rama deklaron në Francë 24 se nuk do të largohet nga drejtimi i qeverisë për shkak të protestave të opozitës. I pyetur nëse Erdogan po tenton të rrisë influencën në Ballkan, ai thotë se mirëpret investimet nga çdo vend. Prokurorët e krimeve të rënda që po hetojnë ish-ministrin Tahiri udhëtojnë të Ejnten në Katania për të pyetur Mojsia Bilajn, Nezar Sejitin dhe Meridian Sulejn për të marrë informacione të vlefshme për hetimet që po zhvillohen në Shqipëri. Siguria ushqimore sërish në pikpyetje, Ministria e Bujqësisë mbyll 11 subjekte që tregtonin qumësht jashtë standardeve. Ministri Peleshi paralemroi ndëshkime të ashpra për ata që përdorin vaj palme në produktet e bulmetit. Athina dhe Shkupi janë pranë nënshkrimit të marrëveshjes për emrin e ri të Maqedonisë që është bërë pengesë disa vjeçare për integrimin. Mediat greke shkruajnë se është rënë dakord për variantin Republika e Maqedonisë Veriore. Shqipëria luan sot kundër Kosovës në miqësorën e Zyriut. Panuçi pritet të aktivizojë në sulm që nga minuta e parë gurin dhe Cikalleshin, ndërsa me Kosovën do të luajnë mjaft ish lojtarë të kombëtarës Kuqezi. Përshëndetje dhe mirëmbrëma, mirë se vini në lajmet e orës 19:30 këtu në Klan. Do të jemi së bashku për të njohur me zhvillimet kryesore deri në këto momente. Për kryeministrin Edi Rama, protestat e zhvilluara nga opozita nuk janë arsye që ai të largohet nga qeveria. Çeljen e negociatave të antarësimit ai e sheh si një mundësi që Shqipëria të marrë më shumë mbështetje financiare për reformat. Dorëheqjen për shkak se opozita e kërkon duke protestuar, kryeministri Edi Rama nuk e sheh si një opsion që mund t'i marrë kohë për ta menduar. Në intervistë dhënë për France 24 gjatë qëndrimit në Paris, ku ndodhet që prej pasdites së të hënës, Rama e sheh si funksionim demokratik të brendshëm, protestën e opozitës dhe kërkesat e saj, në të njëjtën kohë që qeveria të rinë në drejtimin e punëve të vendit. Mendoj se nuk është një lajm për botën. Është jeta demokratike e vendit ku ka një opozitë që proteston dhe një qeveri që i qeveris. Kërkesa për largimin e kryeministrit në Shqipëri bëhen gjithmonë duke marrë parasysh që jemi në demokraci, kjo është normale. Kur flas në gjuhë huaj, nuk flas asnjëherë për opozitën, është diçka mes nesh, sepse ju këtu keni manifestime shumë të mëdha dhe kjo është jeta demokratike e vendit dhe kjo është normale apo jo? Sipas Ramës, një nga arsyet pse Shqipëria mori rekomandim pa kushte nga Komisioni Evropian për çeljen e negociatave ishin dhe rezultatet kundër krimit të organizuar dhe drogës. Vendimin e Këshillit Evropian të muajit qershor, Rama nuk e sheh si një mundësi që Shqipëria të marrë më shumë mbështetje financiare nga Unioni, por për të marrë mbështetje për të vijuar me reformat. Sot nuk bëhet fjalë për zgjerimin e Europës, por për të vazhduar në të njëjtën linjë me presidentin tuaj. Pra, në njërin anë një thellim të Unionit përpara se të zgjerohet dhe nga ana tjetër një forcim me vendet e Ballkanit përpara se të bëhemi antar. Që do të thotë, nuk duan paratë e Europës, negociatat nuk i kushtojnë asnjë cent Europës. Do janë vetëm një autorizim për të vazhduar reformat dhe inspektimet për të parë nëse reformat janë kryer si duhet. I pyetur për financimet turke dhe influencën në rritje të Turqisë në Shqipëri, kryeministri thotë se i mirëpret investimet nga çdo vend. Ai pranon marrëdhëniet e mira mes dy vendeve, por thotë se orientimi që udhëheq Shqipërinë është Europa. Bëhet fjalë për një bashkëpunim prej 30 vjetësh, jo për 3 miliardë euro dhe si në çdo vend, jemi të lirë të bëjmë biznes. Ka ndërmarrje që janë europiane, turke, kineze. Turqia mban marrëdhënie miqësore me Shqipërinë që prej shumë kohësh, por Shqipëria është një vend tërësisht i orientuar drejt Bashkimit Evropian, është një vend me musliman dhe të krishterë, por feja e tyre aktuale është Europa. Largimin e të rinjve drejt Europës, kryeministri shqiptar nuk e sheh si një shqetësim, pasi sipas tij, historia ka treguar se emigracioni ndryshoi dhe vetë vendet e Unionit, që për shkak të këtyre lëvizjeve u pasuruan jo vetëm nga ana ekonomike, por dhe ajo kulturore. Opozita thotë se ka kusht të panegociueshëm largimin e ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj. Deputetët kanë ripërsëritur kërkesën e tyre në komisionet parlamentare, ndërsa të rinjtë e Forumit Rinor Demokrat kanë protestuar poshtë zyrës së ministrit. Në interes të integrimit, Demokratët u rikthyen edhe këtë të martë në komisionet parlamentare për të vijuar aksionin opozitar. Dorëheqja e ministrit të brendshëm për opozitën është kushti i panegociueshëm. Kaq do të mjaftonte që në një vend normal, demokratik, të binte qeveria, jo më t'japi dorëheqjen ministri i brendshëm. Vendimi 28 qershorit po afron, por opozita thotë se në rrugtimin e saj europian, Shqipëria ka dy pengesa të pakapërcyeshme. Dy ministrat brendshëm të lidhur me trafikun e drogës, të cilët sot janë grupi i Shqipërisë, të cilët sot po pengojnë integrimin e Shqipërisë. Mos pengo me krimin organizuar integrimin e Shqipërisë. Tonet e larta, replikat dhe akuzat e ndërsjellta vijuan edhe në komisionin e ligjeve.
jeni peng i mafjes, jeni peng i krimit organizuar, jeni peng i bandave të drogës. Reflektoni, se u kanë bërë shqiptarët, të ka përceni nga sajmiri i kanabisit, tek fatmiri i kokainës. Thirrjet për dorëheqjen e ministrit Xhafaj në kuvend u pasuan nga ato të të rinjve demokrat përpara ministrisë së brendshme. Pako që simbolizojnë drogën, një gomone dhe pranga u vendosën poshtë së Fatmir Xhafajt. Vezëve të hedhura në drejtim të ministrisë së brendshme ju shtuan edhe peshqit bashkë me thirrjet për largimin e ministrit. Mediat e Kosovës shkruajnë sot se Albert Veliu, i njohur në audiopërgjimin e publikuar si dëshmitari X, ka kërkuar azil në Kosovë. Agjencia e lajmeve Kosova Press citon burimet të saj në polici se tashmë Veliu ka dorëzuar kërkesën për azil në Departamentin për Shtetësi dhe Azil në Ministrinë e Punëve të Brendshme. Ai u ndalua të dielën në qytetin e Shtimës bashkë me djalin e tij. Arrestimin e ka konfirmuar edhe policia e Kosovës. Televizioni Klan ka kontaktuar me policinë e Kosovës, por nuk mori një përgjigje zyrtare për këtë çështje. Prokurorët të krimeve të rënda do të jenë të enjtë në Katania për të marrë në pyetje Mojsia Bilajn, i përfolur për lidhje me ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri. Seanca e parë në ngarkim të grupit që akuzohet për trafik ndërkombëtar droge pritet që të jetë më 31 maj. Prokurorët të krimeve të rënda nga Tirana do të udhëtojnë të njëjtën drejt Katanias për të marrë në pyetje të tretë arrestuar të grupit të Abilajve. Lajmi bëhet i ditur nga portali italian Meridio News, që shkruan se mes personave që do të merren në pyetje është dhe Mojsia Bilaj, i afërmi ish-ministrit Tahiri. Grupi i hetuesve kryesohet nga prokurori i çështjes Besim Hajdarmataj dhe pjesë e tij janë Vladimir Mara dhe Dritan Prençi. Përmes këtij udhëtimi synohet marrja e informacioneve të vlefshme për hetimet që po kryen në Shqipëri. Prova kryesore që do të marrin hetuesit shqiptar janë dëshmitë e Nazer Seitit, Meridian Sulajt dhe Mojsia Bilajt. Këta dy të fundit ndodhen në një burg në Katania, ndërsa Seiti për arsye të cilat nuk shpjegohen, mbahet në një burg në Rom. Dëshmia e këtyre personave do të merret para datës 31 maj, ditë kur dosja italiane ndaj grupit të Abilajve do të shkojë në gjykat. Seanca e parë do të jetë paraprake, pasi të pandehurit do të njihen me akuzat dhe ata do të mbajnë një qendrim për to, ndërsa gjyqi në themel pritet të nisë disa muaj më vonë. Sajmir Tahiri u vënë në hetim nga prokuroria shqiptare pasi Meridio News publikoi disa përgjime të vëllezërve Mojsi dhe Floriana Bilaj, ku përfshihej edhe emri Sajmir. Dyshime mbi përfshirjen e ish-ministrit në trafikun e tyre të drogës lindën edhe kur automjeti tip Audi të cilën ish-ministri tha se ua kishte shitur Abilajve. Rezulton se ata kanë përdorur automjetin në disa udhëtime me qëllim që të mos binin në gjurmët e policisë. Të hënën Sajmir Tahiri u lirua nga arresti i shtëpisë për të hetuar në gjendje të lirë. Vendimi u mor nga po e njëjta trupe apelit të krimeve të rënda, që i zhbllokoi pasaportën dhjetorin e vitit të kaluar. Policia ka dërguar për ekzaminim shkencor municione të cilat u gjetën një ditë më parë në një apartament në zonën e Shkëmbit Kavajës që dyshohet se përdorej si bazë nga një grup kriminal. Është ky apartamenti që ndodhet në katin e 6 të këtij pallati në zonën e Shkëmbit Kavajës, në cilin u gjet një arsenal armësh, pushk, sniper, municione, veshje policie, silenciator dhe sende të tjera që dyshohet se janë përdorur për aktivitet kriminal. Shtëpia në pronësi të Xhevair Lushkës tashmë është sekuestruar nga një zyrë përmbarimore për llogaritë një banke të nivelit të dytë për shkak të moshlyerjes së një kredie. Ende nuk dihen poseduesit e armëve dhe kush e shfrytëzonte banesën. Kjo pasi blerësi i saj prej kohësh jetonte në Itali. Për të zbardhur autorsinë, policia i ka dërguar për ekzaminim ato në laboratorin shkencor. Më pas do të krahasohen me ato të personave të dyshuar, si të përfshirë në ngjarje kriminale në Durrës apo qytete të tjera. 3 efektiv të policisë, ndërta edhe shefi i komisariatit të Vaut të Dejes janë pezulluar nga detyra me urdhër të drejtorit të përgjithshëm të policisë. Shkak është bërë vetvrasja e Ardian Kallamit pas lirimit nga ky komisariat. Familjarët akuzuan policinë se është ushtruar dhunë ndaj tij. Shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat ka nisur një hetim për disa punonjës të tjerë policie, të cilët mund të jenë implikuar në këtë rast. Çështja do të hetohet edhe nga prokuroria. 57 vjeçari Xhevdet Mehmeti, i cili masakroi me fik gruan e tij në Itali, ka pranuar se shkak i krimit ishte bërë grindja e tyre për motive xhelozie. Unë vrava gruan time, nga sot jeta ime ka marrë fund.
Me këto fjalë u drejtua 57 vjeçari Xhevdet Mehmeti, oficerëve të policisë italiane në Piacenza, teksa pyetej i lidhur me vrasjen e bashkëshortes së tij, Elsa Tereziu, 52 vjeçe. 2 ditë më parë, gruaja u gjitë masakruar me thik nga djali 17 vjeçar që njoftoi policin, ndërsa Mehmeti u tha hetuesve se e shoqja ishte xheloze dhe se dyshonte se ai e tradhtonte. Gjithçka kishte nisur pas një mesazhi që ajo kishte parë në celularin e bashkëshortit. Probabilmente non ancora ben consapevole. Është shumë i tronditur, por kupton çfarë ka bërë. Ndonse nuk e mban mend mirë sulmin ndaj gruas. Ngjarja ka ndodhur për shkak të një situate familjare as pak të favorshme dhe një marrëdhënie jo të mirë mes tyre. 57 vjeçari u mor në pyetje nga një prokuror dhe oficer të policisë. Pas kësaj procedure ai u transferua në një burg pranë Piacenzës, ndërsa ndaj tij është ngritur akuza e vrasjes në familje në rrethana rënduese. Çifti me origjinë nga Vlora jetonte prej vitesh në Itali. Kreu i Kuvendit, Gramoz Ruçi, është optimist se mazhoranca dhe opozita do të gjejnë konsensusin për të përfunduar në kohë reformën zgjedhore, ndërsa sekretari i përgjithshëm i OSBE-s ka sugjeruar që teknologjia të testohet në zgjedhjet lokale përpara se të aplikohet në zgjedhjet parlamentare. Përplasjet politike të javëve të fundit mes mazhorancës dhe pakicës deri më tani nuk i kanë shtrirë efektet e tyre tek reforma zgjedhore. Kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi thotë se komisioni po vazhdon punën. Gjatë një konferencë të përbashkët për shtyp me sekretarin e përgjithshëm të OSBE-s, si Ruçi ashtu dhe zoti Thomas Greminger, shprehen besim plot se palët do ta kryejnë këtë reformë kaq të rëndësishme, ndërsa sillen në vëmendje në mënyrë të sinkronizuar se pavarësisht tensioneve të herpasershme, kur vjen puna tek çështjet e mëdha, palët në Shqipëri bëhen bashkë. Unë jam besim plot që do të arrihet një produkt final, pasi nuk ka opozit në botë, që kryen të rresi i saj politik dhe elektoral, është reforma zgjedhore. Shqiptarët kur ka pasur çështje të rëndësishme e kanë gjetur konsensusin për qëllime strategjike të vendit. Ka ende vend për përmirësimin e kulturës politike. Shpresoj që ky të jetë rasti që të bien dakord. Sekretari i përgjithshëm i OSBE-s i kujton politikës shqiptare se nëse duan votimin apo numërimin elektronik, është tani koha që të ndërmarrin hapat e nevojshme, pasi teknologjia, thot ai, duhet të testohet në zgjedhjet lokale përpara se të përdoret në zgjedhjet parlamentare. Ruçi dhe Greminger firmosën një marrëveshje mirëkuptimi, ku përfshihet dhe ambasada e Zvicrës, që synon të rrisë ndërgjegjësimin qytetar për të qenë më pjesëmarrës në proceset vendimarrëse. Një 11 subjekte që tregtonin qumësht jashtë standardeve janë mbyllur. Ministri i Bujqësisë Niko Peleshi ka paralajmëruar ndëshkime të ashpra për gjithë ata të cilët do të përdorin produktet e bulmetit dhe vaj palme brenda tyre, ndërsa ka garantuar se në treg nuk ka qumësht me aflatoksin. Aksioni për kontrollin e cilësisë së qumshtit ka filluar zbatimin në terren. 11 subjekte janë mbyllur. Ndërsa për 3 muaj Ministria e Bujqësisë u la afat kompanive që të korrigjonin standardet e këtij produkti dhe nën produkteve të tij. Burime për Televizioni Klan bojnë me dije se janë përgatitur edhe 3 kallëzime penale për 3 firma, të cilat pritet i dërgohen organeve të hetimit. Në një takim me bizneset e sektorit të qumshtit, ministri Niko Peleshi tha se nuk do të ketë asnjë tolerancë për shkeljet që do të gjenden. Janë bërë 106 kontrolle deri tani, janë mbyllur 11 subjekte, duhet ta them, por ama pjesa më e madhe e tyre, 85% e subjekteve kanë dalë nga kontrolli konform standardeve tona. Produktet dhe nënproduktet e qumshtit, përveç nivelit të aflatoksinës, do të kontrollohen edhe nëse kanë në përbërjen e tyre vaj palme. Në supermarkete nuk do të kemi dot guximtar që do të mund të nxjerrin raftet e supermarketeve apo marketeve tona në produkte qumshti me përmbajtje të vajit të palmës, që është i pa lejuar. Aksioni në terren do të shtrihet edhe në dyqanet e vogla dhe në tregjet publike, ku shumë fermer shesin këtë produkt. Për 3 muajt e parë të këtij viti janë miratuar 221 leje ndërtimi, një numër 2 fish më i lartë krahasuar me një vit më parë, edhe sipërfaqja për lejet e ndërtimit është rritur me 118%. Sipas Institutit të Statistikave, pjesën më të madhe të lejeve e zën ndërtesat jo rezidente, ku përfshihen hotele, zyra dhe qendra tregtare. 30% e lejeve është dhënë për qëllime banimi dhe 31% për punime inxhinierike. Qytetet që kanë numrin më të lartë të lejeve të miratuara janë Tirana, Fieri, Durrësi, Vlora dhe Shkodra.
Kontrolli i lartë i shtetit ka kallëzuar në prokurorinë e Elbasanit kreun e bashkisë Belçit, Arif Tafanin dhe 6 zyrtar të kësaj bashkie pasi dyshohet se kanë shkaktuar një dëm ekonomik në buxhetin e shtetit vlerën e 80 milion lekëve. Shkeljet janë konstatuar gjatë një auditi të zhvilluar në këtë bashki, ku kryetari i saj dyshohet se ka shkelur barazi në tendera dhe nuk ka zbatuar specifikimet teknike të njoftimit shpallur në cilësinë e autoritetit kontraktor. Zyrtarët e tjerë akuzohen si anëtar të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave që kanë dhënë vendime të gabuara për 8 prokurime. Athina dhe Shkupi janë pranë dakordësisë për çështjen e emrit. Mediat greke shkruajnë se emri i ri pritet që të jetë Republika e Maqedonisë Veriore. Mediat greke shkruajnë se Athina dhe Shkupi e kanë zgjidhur çështjen e emrit të Maqedonisë. Sipas tyre, varianti i dakordsuar mes dy ministrave të jashtëm është Republika e Maqedonisë Veriore. Kocia se Dimitrov tha nga Brukseli, ku takuan me kryediplomaten europiane Federica Mogherini, se ata i kanë ezauruar negociatat mes tyre. Bazuar në draftin paraprak është rënë dakord edhe për inicialet MK, me të cilën Maqedonia do të njihet ndërkombëtarisht. Marrëveshjen pritet të nënshkruajnë kryeministrit Tsipras e Zaev. Nëse gjithçka shkon sipas parashikimeve, ata do të organizojnë një takim simbolik në kufirin mes dy vendeve, pranë Prespës. Faza e fundit është aprovimi përmes një votimi të zgjeruar në parlamentin grek dhe nëpërmjet një referendumi në Maqedoni. Marrëveshja që jep fund konfliktit prej gati 3 dekadash mes dy vendeve i hap rrugë çeljes së negociatave për Maqedoninë në takimin e 28 qershorit, por edhe ftesës për t'u anëtarësuar në NATO në samitin e 11 dhe 12 korrikut në Bruksel. Belgjika është ronditur sot nga një sulm terrorist. Një person i armatosur ka marrë peng një grua dhe ka qelluar për vdekje 2 policë. Autori që u eliminua më pas nga forcat e sigurisë është një i sapo liruar nga burgu me prirje radikale. Këto pamje janë filmuar gjatë shkëmbimit të zjarrit mes policisë dhe 31 vjeçarit belg Benjamin Herman në qendër të Liezhit në Belgjik. Agresori qelloi për vdekje 3 persona, 2 oficerë policie gra dhe një student 22 vjeçar, të cilit i grabiti makinën. Autoritetet belge njoftuan se Herman kishte goditur me thik nga pas 2 oficeret. Pasi u rrëmbeu armët e shërbimit, ai qelloi mbi to duke i lënë të vdekura në vend. Këto janë momentet pasi ai sapo kishte ekzekutuar viktimat. Siç dëgjohet në video, ai thërret Allahu Ekber. Në fund ai u qelluar për vdekje nga ekipet speciale të policisë belge. Ngjarja e rëndë ngre pikpyetje të mëdha rreth nivelit të sigurisë në Belgjik, vend që shpeshherë është bërë shënjesër e masakrave terroriste. Mediat vendase shkruajnë se Benjamin Herman kishte marrë 13 herë leje lirimi nga burgu, ndonse ai ishte në dosjet e antiterrorit si një element i radikalizuar. Hera e 14 rezultoi fatale për 3 viktimat. Autoritetet thanë se shënjestra ishin oficerët e policisë pasi terroristi i urrente ata. Thellohet akoma më tej kriza politike në Itali. Sot pritej zyrtarizimi i emrave të qeverisë së re për takimin në presidencë, ka përfunduar pa sukses. Ndryshe nga sa pritej takimi mes kryeministrit të mandatuar në Itali Carlo Cottarelli dhe presidentit Sergio Mattarella zgjati vetëm pak minuta. Ekonomisti 64 vjeçar pritej në sallën e shtypit nga gazetarët për të njoftuar kabinetin qeveritar, por u largua nga dalja e pasme e presidencës. Ai u drejtua parlamentit ku pritet të vijojë negociatat me forcat politike dhe do të kthehet sërish te Mattarella mëngjesin e së mërkurës për një tjetër ballafaqim. Ngecja në fazën përfundimtare përpara formimit të qeverisë me kryeministër Carlo Cottarellin duket se lidhet me frymën e përgjithshme të partive politike për zgjedhje të parakoshme. Data e përfolur si më e duhura është 29 korriku. Sa kaq dy forcat populiste Lëvizja Pesye dhe Lega Nord nuk e ndalojnë presionin ndaj presidentit Mattarella. Kreu i Legës Matteo Salvini kërcënoi se do të mbledh firmat për zgjedhjen e presidentit nga populli. Carlo Cottarelli është i përzgjedhur i Sergio Mattarellës për të formuar qeverinë e përkohshme që do ta çojë vendin në zgjedhjet e reja. Kardinali Ernest Roshani është vlerësuar me dekoratën e lartë Gjergj Kastrioti Skënderbeu nga ana e presidentit. Ilir Meta, kreu i shtetit, e quajti kardinalin si promovues të vlerave të paqes, humanizmit dhe harmonisë dhe bashkëtesës ndërfetare. Një nga simbolet e gjalla të qëndresës dhe lutjeve, një personalitet i spikatur i besimit katolik,
Kardinali shqiptar Ernest Simon Troshani u vlerësua nga presidenti i Republikës Ilir Meta me dekoratën e lartë Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Kjo dekorat me emrin e madhështorit e të pavdekshmit heroj ton kombëtar, shqiptarit më të gjallë ndër të gjallët, jepet sot kardinali Troshani. Kreu i shtetit vlerësoi kardinalin për promovimin e vlerave të paqes, humanizmit dhe harmonisë e bashkëjetesës ndërfetare në vendin ton. Kardinali Troshani është simboli i rezistencës dhe i përkushtimit të pashëmbullt ndaj vlerave dhe idealeve kombëtare. Ceremonia e dekorimit u mbajt në kishën e Shnandout në Laç. Lutja jonë të jetë e përditshme për dashninë e gjithë popujve të botës, për dashninë tonë vazhdore. Pak ditë më parë, Dom Ernest Troshani rrëfeu para studentëve të Universitetit Gregorian të Romës, burgosjen torturat në qelitë e izolimit dhe kalvarin e 18 viteve punë të detyruar në një aktivitet të organizuar nga ambasada jonë në Selinë e Shenjtë. Në aeroportin e Rinasit është inauguruar zyra e parë informuese për turistët. Ministri Blendi Klosi ka mirëpritur 100 turistët e parë izraelit, të cilët erdhën në kryeqytet. Charteri i parë me turist nga Izraeli ka mbritur mëngjesin e së martës në Rinas. Në daljet e aeroportit për të pritur vizitorët ishte edhe ministri Klosi, i cili inauguroi edhe pikën e parë të informacionit për turist, Smile Albania. Ne do të ngrem pika në gjithë Shqipërinë dhe të gjithë turistët që të afrohen në vendin tonë do të kenë mikpritjen e 1000 trinjve, të cilët do të informojnë për sa i përket të gjithë pikave turistike të vendit tonë, mundësive që ata kanë për të vizituar Shqipërinë edhe jashtë asaj që gjehet pranë Bregdetit apo sezonit turistik të plazhit, dhe po ashtu të bëjmë dhe një edukim mjedisor. Përgjatë verës do të ketë 4 chartera në javë që do të vinë direkt nga Izraeli. Sipas ministrit Klosi, gjatë gjithë sezonit turistik do tulen në Rinas rreth 300 chartera, të cilët do të sjellin pushues, jo vetëm nga Izraeli, Skandinavia, Polonia e Çekia, por edhe nga Anglia e Gjermania. 1000 pako me ushqime janë shpërndar nga ana e Bashkisë së Tiranës për fëmijët paprindër dhe familjet në nevojë. Bashkia e Tiranës së bashku me Fondacionin Alsar dhe organizata Tika kanë shpërndar 1000 pako me ushqime për fëmijët paprindër dhe familjet në nevojë. Unë e di që një paketë ushqimore ndoshta nuk i zgjidh gjitha problemet. Por sigurisht që është një ndihmë e nevojshme kur familjet janë duke kaluar një kohë të vështirë. Është një ndihmë e nevojshme që fëmijët mos mendojnë për ushqimin, por të mendojnë që të marrin dieta, dalin mirë me mësime, të merren me aktivitet sportiv dhe ndihmon sidomos mamat, ato që kanë barrën më të madhe në familjet në nevojë, që dhe të rrisin fëmijët edhe të mbajnë shtëpinë këmbë. Sa kaq që në muajin e Ramazanit bashkia do të shtrojë çdo ditë iftar për familjet në nevojë. Në të gjitha mencat tona sociale ne do të shtrojmë iftar çdo natë për gjithë familjet që janë në nevojë. Velia i ftoi qytetarët që kanë mundësi ekonomike apo edhe bizneset të dhurojnë diçka për njerëzit në nevojë. Vetëm pas pak minutash pritet që të fillojë ndeshja miqësore përballja mes Shqipërisë dhe Kosovës, e cila do të luhet në Zvicër. Shqipëri-Kosovë do të jetë më shumë se një sfidë miqësore. Trajnerët do të përpiqen të nxjerrin më të mirën nga lojtarët e grumbulluar, pasi ata që vlen do të kenë mundësinë të luajnë në Ligën e Kombeve. Në sfidën që nis në orën 20 nga minuta e parë në port do të jetë Berisha. Mbrojtja do të përbëhet nga hyjsa Gjimshiti Veseli Elika, një mesfushme e ngjeshur që do të mendojë edhe për sulmin. Ramadani e Ndoi do të jenë më të tërhequr, ndërsa Guri, Qaka dhe Roshi do të mbështesin Cikaleshin. Duhet ta shikojmë si një lojë që të na shërbej për vazhdimin e rrugtimit tonë. Besoj se për të gjitha ndeshjet është shujove sepse po luajmë kundër Kosovës edhe duhet që ta fitojmë ndeshjen. Atmosfera në Zyri ka qenë e vakët në orët e paradites. Pritet që stadiumi Letzingrund të mbushet me 14.000 tifozë. Atmosfera këtu në Zyri nuk është ndjerë, për faktin se të gjithë tifozët kanë qenë në punë dhe biletat i kanë prerë nëpërmjet internetit. Ndeshja mes Shqipërisë dhe Kosovës do të përjetohet edhe si fest. Për televizionin Klan nga Zyriu, Erion Todhe. Ish trajneri Xhani Debiazi dhe ish kapiteni Altin Lala kanë komentuar për televizionin Klan situatën e kombëtarës në prag të Ligës së Kombeve. Liga e Kombeve është një turne i ri që do të nisë këtë vit. Kjo është një mundësi më shumë për të kualifikuar në finalet e Europianit. Shqipëria është në divizionin C në një grup me 3 ekipe ku bëjnë pjesë Izraeli dhe Skocia.
Ish trajneri i kombëtares Gjani Dabjazi i ndodhur në zyri për të ndjekur miqësoren me Kosovën komentoi për televizionin klan kundërshtarët. Me Izraelin është problematike, pasi ka shumë lojtarë të cilët njihen pak sepse luajnë në kampionatin vendas. Ndeshja zhvillohet në fillim të sezonit në shtator dhe uroj që gjendja e futbollistëve të cilët do të grumbullohen të jetë mirë. Skocia është një ekip fizik, parashikojnë një ndeshje të vështirë. Megjithatë e rëndësishme është që të shkojnë të përgatitur. Liga e kombeve vlerësohet edhe nga ish kapiteni i kuqezimve Altin Lala. Është një model i ri, po shpresoj të jetë modeli më i mirë. Edhe ndeshjet janë më serioze, kështu që automatikisht duhet mbash edhe tonusin lart, kështu që është më mirë për ne mendoj, ose për kombëtarët. Ndeshjet për Ligën e Kombeve do të nisin në shtator dhe faza e grupeve mbyllet në nëntor. Vendi i parë i secilit grup kalon në fazën finale ku do të përcaktohet fituesi i divizionit që shkon në finalet e Euro 2020. Dërsa në pikpyetje është ndeshja miqësore me Ukrainën, ka shfaqur pa kënaqësi për stadiumin trajneri Shevchenko. Miqësoren me Ukrainën të dielën Shqipëria nuk do ta luajë në Zvicër, por në stadiumin e Evianit të Francës. Ky vendim nuk është pritur mirë nga trajneri Shevchenko, i cili nuk përjashton mundësinë e anullimit të takimit. Në konferencën për media i tha se stadiumi i Evianit është i papërshtatshëm për një ndeshje të një niveli të tillë. Federata Ukrainase e futbollit ka kontaktuar me Federatën Ndërkombëtare të Futbollit. Nëse FIFA është i të njëjtit mendim me ne, mund edhe të mos luhet. Në të kundërt, agjencia që organizon të gjejë një stadium të përshtatshëm. Federata Shqiptare e Futbollit është në kontakt me atë ukrainase dhe trajnerët mes tyre për të gjetur një zgjidhje të përshtatshme. Sipas FSHF-s është e rëndësishme që të zhvillohet takimi dhe se ekziston mundësia edhe e ndryshimit të stadiumit. Një festivali i kulturës kosovare ka shfaqur pa kënaqësi në Beograd, për më shumë ndjeki Midro Seferin. Mirdita Dobardan është festivali i kulturës së Kosovës në Serbi. Për herë të pestë artistët do të vinë nga Prishtina në Beograd. Sofia Tedorović ka më shumë punë kësaj radhe. Kërcënimet për protesta kundër kanë ardhur nga 3 parti djathtiste kundër festivalit. Autoritetet e kanë lejuar atë dhe do t'i mbrojë policia. Të rinjët serb që organizojnë manifestimin nuk heqin dorë. Nga kjo atmosferë që ndodh këtu para fillimit të festivalit e shohim që komunikimi mes njerëzve të thjeshtë është i domosdoshëm dhe më i nevojshëm se kur. Festivali që ndëron edhe aktorin e ndjer Bekim Femiu tenton të afrojë 2 qendrat në konflikt. Organizatorët thonë se nuk kanë qëllime politike. Këtij festivali është dhënë një fuqi që nuk e ka sikurse është njëja e shteteve. Ky festival merret me realitetin dhe jo me gjëra të trilluara dhe politika nacionaliste, por një mundësi e lidhjes mes artistëve të rinj. Artistët kosovar megjithatë do të shfaqen në Serbi, por përshëndetja e normalizimit duket larg. Idro Seferi, TV Klan Beograd. Trupa profesioniste të teatrit me kukulla nga Europa dhe Azia janë bërë bashkë në skenën e teatrit Metropol për të përcjellë jo thjesht teknikën, por edhe problemet që shqetësojnë sot shoqërinë. Është vigani madh Sancho, i thotë janë degët e pemës. Një festival ndërkombëtar është gjithnjë zgjedhje e dur kur institucionet e kulturës kërkojnë të rrisin cilësinë artistike. Më i riu i krijuar nga Teatri Metropol është ai i kukullave. Në takimin e parë i vazhdon të mirëpres paradite në skenë dhe pasdite në sheshin Skënderbej, trupat profesioniste nga Turqia, Rumania, Spanja, Kina dhe vendi ynë deri në 1 qershor. Sot ishte radha e Shqipërisë me shfaqjen Don Kishoti, e që për publik kishte fëmijët jetim. Gjithë shfaqja më pëlqeu, sa ishte edhe gjëra për qeshur. Kukulla që bënte rolin, që gjunte ajo vajza djalit. E kam edhe librin edhe po e vazhdoj leximin. Në përmbajtje kryevepra e Miguel de Cervantes mund të tingëllojë e madhe për publikun e vogël, por jo. Nuk është teksti i të rriturve që vjen. Merret çfarë ju shërben grup moshave të caktuara. Në teknik kërkohet. Kemi një mungesë disipline pune, që do të thotë unë rri këtu, dëgjoj këtu, unë nuk kam nevojë të flas shumë fjali. Sot në vende të ndryshme të Evropës, teatri me kukulla është për te një publiku vetëm për fëmijë. Kanë filluar të eksperimentojnë së fundi edhe me shfaqje për të rritur me kukulla. Beti, Don Kishoti i Mastro. Njëzet vjetorin e themelimit, kompania Ujë Ftohtë Tepelena e ka festuar duke u dhuruar fëmijëve një kënd lojrash modern në qendër të qytetit. Investimi ka vlerën e 22.000 eurove.
Më në fund fëmijët e Tepelenës do të kenë këndin e tyre të lojrave i pari i dedikuar për të në zemër të qytetit. Kjo fal investimit të kompanisë Ujë Ftohtë Tepelena, e cila ka zgjedhur për të festuar 20 vjetorin e daljes së saj në tregun shqiptar. Tepelend është një investim i bërë në bashkëpunim me Bashkinë e Qytetit me dëshirën për të shtuar hapësirat argëtuese dhe krijuar mundësi edukuese për brezin e ri. Këndin e lojrave të fëmijëve që i ka munguar Tepelenës për shumë vite dhe unë do të gjej rastin të falenderoja sponsorit, donatorët, stabilimentin e Ujit Ftohtë, veçanërisht zotin Luka Buzi dhe zonjën e nderuar Kristina Buzi. Dhe bashkëpunimi i jonë gjithmonë më i afërt dhe më i vazhdueshëm. Këndi i ri i lojrave është një investim prej më shumë se 22.000 euro dhe kap një sipërfaqe rreth 400 metra katror. Mbi 14 module lojrash eco-friendly janë montuar për të argëtuar fëmijët. 13 fidan pemësh bliri dhe manjola janë mbjell për të shtuar hapësirat e gjelbra. Guardiamo. Siç mund ta shohim është plot me fëmijë. Një kënd lojrash për ta, një vend në zemër të qytetit i mbushur me lodra për të lumturuar fëmijët e Tepelenës. Qëllimi është të orientojmë gjeneratat e reja të vlerësojnë cilësitë e ujit dhe të jenë gjithmonë më të hapur dhe të vendosur në zhvillimin e tyre të shëndetshëm për të ardhmen. Ne besojmë tek forca e gjeneratave të ardhshme të Tepelenës. Më pas festa e 20 vjetorit të ujit Tepelena ka vazhduar në ambientet e kompanisë ku kanë marrë pjesë mbi 500 të ftuar nga fusha të ndryshme të jetës publike dhe biznesit shqiptar e të huaj. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, qëndroni më tej me transmetimet tona në Klan, bashkë mirupafshim.